Dedi. Если бы так было, мне отец нагасил машину информацию на рот Афрем Тавырланит. Афрем Тавырланит, если куриште Приштина мою и Косово, а еште Афрем тренер? По тренер. Кочан Газемре, Фатмар. Кочан Газемре, это кемел на интервью, что я ком ругу, да, мам, пар профили не ти, я джада са индешес, ку сад, что ком... Ком тонë дhe parë ndeshë, s'kom qef me hupë, kështë që s'ka hupë dhe ngëndeshje. Ka fitu, po, është profili, dhe më thonë, jeta e Afrim Tavolani. Afrim ka qenë futbolist. Ka qenë futbolist i Prishtinës, dhe më thonë, ka fillu pe 1979, edhe nuk jeshtë ndohë, dhe më thonë, deri tani dhe vazhdën të ketë suksese, ku këtë vitin e fundit ka bo historinë, ku ka fitu Superliga në Kosovës edhe Kupën në Kosovës, që asë një trener, edhe asë një klub. Jo, asë një trener, asë një klub nuk ka pas... Gjatë që të ketë historikën futbolit, asë një asë ka ndohë kja? Jo, kështë që është tjera e parë në futbol në Kosovës, që një klub edhe një trener i fiton këto dy jasë bashku, kështë që mujme pa edhe ma gjërësish në historie i jetën e Afrim Tavolani. Të shojmë. Që nga viti 1979, jeta e tij filloi të ndryshoj. Dikur futbolist që elektrizonte dhe ngjallte tifozërin sa herë që paraqitej në teren. Ashtu po vazhdon ta bëj edhe në profesionin e ri që nuk del nga futbolli. Unë jam Afrim Tavolani, i lindur në Prishtinë, i rritur në Prishtinë. Karrierën e futbolit e kam filluar vitin 1979 si pionier i Prishtinës. Vitin 84 kam kalu si 16 vjeçar gjysmë ekipën e parë të skuadrës së Prishtinës. Kam luajtur për Prishtinën në ligën e parë të Jugosllavisë dhe ligën e dytë Federati. Kam qenë antar i seleksioneve të reja të ish reprezentacionit të Jugosllavisë. Karrierën si futbolist e kam përfunduar vitin 2003. Trajneri Afrim Tavolani është ai që po ndron historinë e futbollit të Kosovës. Si çdo qytetar i Prishtinës, edhe Afrim Tavolani ka një histori me ëmbëltoren e famshme të kryeqytetit. Prej vitit 79, domethënë kur jam regjistruar në klubin e futbollit të Prishtinës, jam rritur në për këto korridore të pallatit të rinis, e atëherë si fëmijë normal të më hongër në ambëlsin apo në jakullore, përsa me kalimin e kohës, të rritë edhe në mosh, dhe më thonë kafën e pizë ako në shtëm. Pa marë parasysh, ako më qenë treneri Prishtinës, ako më qenë Mitrovic, në hësë apo dikon tjetër, dhe më thonë kafën me këtë vend në krye qytet nuk e ndërrajt. Edhe kjo lokal është një farmyre sinonim i jo vetëm i qendrës pallatit rinis, po dhe i Prishtinës. Viti ku pritej suksesi, si asnjëherë më parë, kërkon punë të mëdha. Ai me shumë vendosshmëri, po përçon mesazhin e fitores tek secili lojtar i tij. Para se me përfundu karjerën, veç kësha fillu me përfundu shkollimin për trajner në Sarajevë. Deri në vitin 2007, i kom ullheq kadet të Prishtinës. 2007, 2008, 2008, 2009, skuadrën e parë. Mande jëmë largu nga Prishtina për 3 vite. Kam qenë në 389, pastaj pas një viti kam qenë edhe në skuadrën e Hysit dhe prap jëmë rekthy në Prishtinë të torin e vitit. Profesionalizmin e ti e vlerësojnë edhe kolegët. Këmë rritë dhe para luftës në kamë të një kohë bashkë. Këmë rritë mas të luftës bashkë edhe një bo kampion në klubën e Prishtinës. Në që kemi qenë edhe bashkëpunëtorën në shkollën e futbolit Prishtinës, këmë në vesh kategoria të reja, bashkë me Afrimit, këmë bo të raportës gjithë mira. Shumë suksese ndajnë së bashku, ashtu si që janë meritat e tyre nga bashkëpunimi lojtar-trajner. Azem Ameti, futbolisti i Prishtinës që ustoris dyher rallazi me titullin kampioni Kosovës, tregon për bashkëpunimin me trajnerin e ti dhe sukseset e arritura.
Edhe jashtë futbolit është njëri mirë, unë për shumë sene, për shumë probleme, gjojnë a bashkëpunimin ta dhe zgjidhin bashkë, po edhe si trener është mjaft rigoraz, kërkon mjaft punë, është vështirë me lutë afrim të Veloni, për shkak se lyp disiplinë, lyp luje të angazhushme dhe me i zbatu detyra që haje. Trajneri Afrim Tavërlani është ai që ndryshoi historinë e futbollit të Kosovës. Ai së bashku me klubin e futbollit Prishtina për herën e parë në futbollin e Kosovës u stolisën me titullin kampion dhe fitues të Kupës së Kosovës. E tjetër sukses skuadra e Tavërlanit korri edhe në ndeshjen miqësore që u zhvillua ndërmjet yjeve të Kosovës dhe klubit futbolistik Prishtina. Duke ju bërë me dije edhe njëherë të gjithëve se kush mban primatin e më të mirëve të Kosovës sa i përket futbollit. E vërtet është që janë yjet e Kosovës, futbollistët e Prishtinës janë yjet e Kosovës. I falenderoj yjet që kanë gjetë kohë të vinë, e falenderoj kryetarin që ka mundsu një ndeshje të tillë. Ta them një qershinë në tort pas fitimit titullit kampionit dhe kupës. Jemi mundu që mos të kemi duele sepse rezultatet gjithsesi nuk ka qenë i rëndësishëm, po me gjithat, e kërdojmë dhe parandesh se me hup nuk du. Drej askujt, doli që edhe hyjet në poshtëm. Sinqerisht i falenderoj shumë për kohën që kanë gjetë vinë Kosovë dhe që jenë shumë në pranë edhe futbollistëve kosovar, edhe tifozëve kosovar, sepse këto janë raste shumë të rralla. Po pra, kjo ishte Afrim Tavërlani, trajneri themi më i suksesshëm i Kosovës periudhën e fundit. Do të thotë gjitha kohora, ha? Me sukseset e arritura këtë veti vjen gjitha kohora. Gjitha kohora. Edhe, po keni mundësi të shihni edhe pak më vonë edhe një herë. Faleminderit Fatos, se ftoi mjoni këtu në studio.